La zile ndalemi pak tek kongresi i Partisë Socialiste, çfarë pritet ndodh me këtë shtyrje nga data 20 që ka kaluar tashmë mbledhja më 27 korrik? Marë parasysh mbledhjet e kaluara të kongresit, të cilat thuaj se përgjithsisht janë zhvilluar në fund të një sesioni parlamentar, në fund të muajit korrik, apo ka patur vite që është zhvilluar edhe në fillim të gushtit. Megjithatë, në periudhën e verës, kryeministri Edi Rama, njëra zgjedhje kryesocialisti i Partisë Socialiste, ka mbledhur strukturat e tij, Kongresin e Partisë Socialiste, i cili është një nga organet më të larta vendimarrëse, dhe në fakt pritet që në këtë mbledhje, përveç votimit për asamblen e re të Partisë Socialiste, të ketë edhe lëvizje në struktura drejtuese dhe politike, duke qenë se na ndajnë shumë pak nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare në 2025-ën, dhe Partia Socialiste ka deklaruar tashmë hapur se i ka ndezur motorët për të punuar për fushatën elektorale dhe ka qenë në teren fillimisht me antarët e partisë, me strukturat drejtuese, duke riorganizuar dhe për rienergjizimin e partisë, si e kanë cilësuar ata këtë proces që vazhdon tashmë prej disa muajsh. Megjithatë, pritet që të ketë disa lëvizje në drejtim të le të themi të deleguarve të Partisë Socialiste në qarqe. Megjithatë, çdo lëvizje mundshme mbetet ekskluzivitet i kryeministrit Edi Rama sa i takon le të themi vizionit të tij në 2025-ën dhe se si do ta çojë ekipin e tij, le të themi kështu, në zgjedhjet e ardhshme. Nuk ka një arsye të qartë se pse u shty Kongresi i Partisë Socialiste. Unë jam interesuar edhe me përfaqësues të Partisë Socialiste, por në fakt dyshimet janë për angazhimet mundshme të kryeministrit Edi Rama dhe nuk ka një arsye specifike apo të mirë argumentuar nga ana e tyre për shtyrjen me një javë të mbajtjes së Kongresit. Megjithatë, Kongresi më datë 27 të shtunën e fundit të korrikut do të mblidhet, do të zgjedh asamblen e re të Partisë Socialiste, por puna e socialistëve për këtë verë nuk do të mbesë aty, pasi do të ketë një tjetër mbledhje, siç është asambleja e Partisë Socialiste, e cila do të dalë pikërisht nga ky kongres i datës 27, do të mbahet mbledhja e parë e konstituimit të asamblesë dhe nga kjo asamble do të dalë më pas edhe kryesia e re e Partisë Socialiste për ta finalizuar të gjithë procesin e brendshëm të kësaj force politike dhe për të qenë gati kështu siç e kanë cilësuar ata për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe për t'u angazhuar me elektoratin, jo vetëm me socialistët, por edhe me elektoratin gri, por edhe të djathtët, siç ka thënë shpeshherë kryeministri Edi Rama në daljet e tij publike, me një objektiv të qartë për t'afruar edhe demokratët në radhët e tyre, apo edhe potencialisht si votues të mundshëm të Partisë Socialiste, përsa kohë në fakt përballë kanë një parti demokratike me probleme të shumta të brendshme, që së fundmi duket sikur janë kristalizuar, apo le të themi janë bërë më të qarta linja e tyre e kësaj force politike në opozitë, megjithatë mbetet për të parë se si do të jenë zhvillimet në vazhdimsi.